Mbeturinat janë kthyer në një problem të vazhdueshëm jo vetëm në brendësitë të qytetit, por edhe në periferi, aty ku siç duket vëmendja e bashkisë mungon. Një banor i zonës së Shirokës, Rifat Cela, apelon i shqetësuar për mbeturinat që në mungesë të kazaneve të hequr, mbeturinat hidhen çdo ditë afër shtëpisë së tij. Cela thotë se përveç pamjes së pahishme, këto mbeturina kthehen në burim sëmundjesh infektive. Ndërkohë, Cela shprehet se kazanet e mbeturinave që kanë qenë prezent më përpara janë hequr nga një banor i asaj zone. Gjithashtu, apelon për zgjidhjen e kësaj situate. Ka 4 muaj që qëndrojnë këtu. I djegon vetë si pjesëtar familjet. Këtu kanë kënë gazonet. Ka 4 muaj që i kanë hek. Dikush që ka dhënë urdhën për bashkisë, mi hek. Nuk është e drejtë në qendër Shirokës ku mbledhen tona mbeturinat me bë këtë gjest keq. Kush e ka bë këtë gjest keq, dikush t'i atë hekun veshin për këtë qëllim keq. Se këtë qëllim i keq. Më hapë smunje, më hapë shumë janë që jetë parizeshme. Mbeturinat vazhdojnë të jenë prezente dhe të këpëroj aty afër, si që duket, vendi është këthyrë në një vend grumbullim mbeturinash, një gjë as pak e hishme për një vend turistik si Shiroka. Në fakt, mbeturinat kanë qenë një shqetësim që gjithë stinës së verës, për bashkinë Shkodër, pasërtia duket një misioni pa mundur.